Jakub je mi rikthyer tani me mysafirën, siç ju tregova pak më herët para se të shkëputeshim në publicitet. Arti e din se gjatë kësaj fundjave, nga data 12 deri në 13 maj, qyteti i Shkupit do të marrë një ngjyrë tjetër. Ka marrë vesh diçka. Ke marrë vesh diçka? Ka marrë vesh diçka. Jo, thuaj ti më mirë se unë okay. Jam kurios të di akoma më tepër. Do të bëhet edicioni i 5 i festivalit të luleve, pra në qytetin e Shkupit, i cili si vjet ka motën në ngjyrat e ylberit. Për atë arsye tash do të marrë një ngjyrë tjetër sepse edhe lulet dihet që kanë ngjyrë. Të japin një lloj freskie dhe një lloj arome. Për këtë do të kemi edhe të ftuarën tonë, e cila do të na tregoj më shumë detaje mbi programën dhe se çfarë ofron festivali si vjet. Është Fekria Orana, përgjegjëse për resurse njerëzore në ndërmarrjen publike, parqe dhe gjelbrim mirësteje dhe fekria. Mirësi u gjeta, është kënaqësi sonte të jemi si në juve për t'ju dhënë informacione më të ullësishme shikuesve tuaj besnik të Radio Televizionit 21. Lidhje me këtë festival kaq të bukur për lloj-llojshmërinë e ngjyrave që do ndodhin pikërisht në këtë ditë të bukur atë nxehta në qytetin tonë. Pa. Tani është edicioni i 5 të këtij festivali. Nuk është që mbahet për herë të parë, teleshikuesit shumica prej tyre besoj që janë edhe të familiarizuar në lidhje me festivalin, sidomos ata të cilët jetojnë në Shkup, po na trego për si vjet, çfarë do e bëjë më ndryshe, më të veçantë, çfarë ofron programi. Festivali 5 i luleve faktikisht është jubileu i parë, po edhe jubileu i parë i qytetarëve. Do të qëllimi kryesor i saj është sensibilizimi i gjithë qytetarëve, qofshin ata persona fizik apo persona juridik, për të bashkuar me një vend për të marrë informacione më të ullësishme në lidhje me lulën, gjelbrimin, hortikulturën, gjithçka tjetër. Qëllimi së cilës është ta ngrisim vetëdijsimin tek qytetarët për një ambient më të pastër dhe më të mirë. Kjo na ndihmon më tepër për parandalimin e ndotjes së ajrit, na ndihmon më tepër për rritjen e gjeneratave të tjera për ta dashur më tepër natyrën dhe lulën, sepse kujdesi ndaj tyre është e nevojshme. Gjithë ankohemi kohët e fundit për këtë ndotje të ajrit, të cilët e kemi për parametrat të cilët duhet i ndërmarrim ne për ta tejkaluar këtë, dhe pikërisht është ky festival i cili përveç që ka element informues, në të njëjtën kohë ka element argëtues, sepse mund të marrin pjesë gjitha familja, do thotë pa marr parasysh mosha e njerëzve, të vinë, të argëtohen, të shoqërohen dhe në një farë mënyrë të kenë një weekend të bukur pas ngarkesave me stres që ti kemi gjatë të rjavës. Se jo, më së shumë. Duke parë edhe nga vitet e kaluara, normalisht ka pasur atë ndikimin e vetës, si ka qenë, janë njerëzit kështu që të kënaqur e të pritur. Më të bërë është... Apo presin që të ndodhë festivalin? Të gjithë po presin, kemi mjaft shtandi informuese të cilët të ditë e kam bërë para lajmërimin, gjithashtu eventi ka qenë edhe në Facebook, njerëz mezi se e presin, sepse kjo pikërisht ka dhe esencën për të kënaqur fëmijën. Në momentin kur një prind e shes se si kënaqet një fëmijë, ai kënaqet dy fish edhe më tepër. Është elementi argëtues me të cilët fëmijët do të mund të luajnë, do të mund të pikturojnë, do të mund të vizatojnë ndonjë pikturë të posaçme të cilët e kanë dëshirë ta kenë në fytyrë, do mund të mos të mbjellin lule, do thotë herë të parë të krijojnë atë elementin se si mbillet një lule dhe si duhet të kujdeset, do mund të kërcejnë me danse të ndryshme të cilat neve do t'i ofrojmë, siç është zumba, pastaj për gjeneratat më të vjetra do të ketë yoga, do të ketë ushtrime aerobike, do thotë do të ketë elemente shumë interesante, do thotë do të jetë diçka shumë relaksuese argëtuese në të njëjtën kohë. Do thotë nuk është se ka vetëm muzikë dhe vallëzim, po edhe të tjera program aktivitete të tjera. Mbi gjitha është shumë interaktive, edhe kjo vlen në fakt për të bërë edhe një thirrje tjetër gjithë prindërve që të shkojnë me fëmijë të tyre aty dhe të kënaqen dhe të argëtojnë, sepse realisht qenë ka lezeqen dhe qenë ka qenë. E dini cili është elementi më interesant, se nuk mund është asë njërë të adi se qka pëlqen një njëri, në bas të këtë loj të karakterit të ti. Dikush e gjenë vetën në muzikë, dikush e gjenë vetën në ushtrime, dikush e gjenë vetën në mënyrën vetën për ta kënaqur syrën, ma në gjyrën e gjerë për të cilën e ka. Dhe thot, neve ofrojmë atë mundësi, se cili ta gjenë vetën dhe të kënaqët, ta gjenë atë shpirtin brenda për brenda cilët e ka, dhe të thot për një moment, dalë vetëm pak, edhe unë dua për shembull filloj të bëj diçka për këtë ambient, filloj të bëj diçka për këtë komunë apo për këtë qytet ku jetoj. Dhe në këtë mënyrë ja përcjell fëmijët vetë. Fillon dhe kur fëmia mësohet, do të thotë ta don lulën, kur fëmia do të mësohet se një lule nuk duhet të shkelet, kur fëmia do të mësohet se parku duhet të ruhet dhe nuk duhet të ndotet vazhdimisht, atëherës ne faktikisht kemi përgatitur gjenerata të reja dhe ardhmja e shtetit tonë është në dorë më të sigurta. Domethënë kjo është ai qëllimi fisnik i këtij festivali. A e shihni këtë si diçka në të cilën qytetarët duhet të kontribuar dhe duhet lënë anash atë pjesën e ankesave dhe
dhe sa do t'jemi gjnav dhe si njerës, po dhe sa do t'ekzistojmë si ndërmarje, gjithë herë do t'ekzistojnë ankesat. Njeri u vetëm nga natyra është i tilë që gjithë herë bën ankesa. Mirë po, mendoj që dia qytetarve duhet të ngrihet dhe përpunojnë pak më tepër. Është e kotë për shembull punëtor të cilët punojnë brenda 8, 9 apo 10 orëve të ndërmarja jonë vazhdimisht, njëtën kohë, domethënë pas pastrimit të tyre të vi dikush dhe ta ndot pikërisht për atë qëllim. Pse? Sepse arsyetimi është ai duhet shteti apo institucioni për katë stagon. Jo, për të pasur atë jetë të cilën ti e don, duhet të bashkëpunosh me institucionet. Do thotë kur ti je pak më i kujdesshëm, në njërin anë edhe institucioni ndjen përgjegjësinë më tepër. Nuk e mohoj se përgjegjësia është e institucioneve, dyfish është më e madhe. Mirë po, kur njeriu kontribon, kur qytetarët kontribuojnë, faktikisht ne arrim atë qëllim kryesor dhe ja plotësojmë dëshirën vetvetes. Në fakt është një marrëdhënie ndër sjellje publike dhe pastaj ndërmarrje. Tani unë dua të pyes se ku do të mbahet ky festival, ky event. Ky festival do të mbahet këtë vikend tek parku i qytetit, do thotë do të jetë në ambient të hapur. Fillimisht do të fillon ora 11 me defilen e lulës, apo ndryshe të shtunën dhe të diellën. Do të fillon me defilen e lulës, ku këtë defile do ta realizojnë të gjithë fëmijët e qyteteve të komunave të qytetit të Shkupit. Realisht çdo komunë merr pjesë me çdo shkollë fillore dhe qerdhe të cilën e ka, dhe çdo shkollë dërgon një numër të caktuar të nxënësve. Me qenë se motoja e këti festivalit është në ngjyrat e Ylberit, gjdo komune ka ngjyrën e ti të postaqme, ku fëmijë do të veshen me pikërish ma ngjyrë, dhe në atë mënyrë ku kemi rrugë për të cilët kalojnë bicikletat në për parkun e qytetit, ata do të blidhen në një vend dhe do vazhdojnë dhe në pjesën e dytë të parkut. Në një farë mënyrë, kur do të anqezojnë me dronë, do të vërehet se pikërisht neve kemi realizuar motën tonë, neve kemi bërë pikërisht në mesin e qytetit të Shkupit një Ylber me ardhmërinë e cila është fëmijët. Është shumë e bukur dhe kreative, po njëkohësisht po e shoh që edhe programa juaj ka ka pjesë të ndryshme, duke nisur nga pjesëmarrësit, nga punëtoria të tërë ditore kreative, zona e animacioneve, kreativitetit, inovacioneve dhe ideve, pastaj e gjitha kjo ndahet në të shtunë, ditën e shtunë dhe të diellë, po cilët janë disa nga pjesëmarrësit të cilët do i përmendnit për të gjithë të rishikuesit tanë, sepse ka shumë e shoh, po kështu më... E bukura e gjithë këtij festivali thash janë fëmijët. Pas pjesës së fëmijëve në hapin 12 e kemi hapin soleme nga ana e kryetarit të qytetit të Shkupit Petër Shilegov në ndërmarrjes publike drejtorit ton Ardian Muça. Pas tyre do të vijojnë artistë të rinj si nga pala Maqedona ashtu dhe nga pala shqiptare ku do të promovojnë. Nga ana e shqiptarëve do të jetë Arziana Luçi si fituese Albanian Stars në Prishtinë, do të jetë gjithashtu Diana Tahiri si fituese festivalit të Ylberit, do të jetë shoqata joqeveritare Akropoli i ri që kohë të fundit po promovojnë shumë bukur dhe shumë artistë tjerë të rinj. Nga punëtoria, do të jemë punëtori të hapura vazhdimisht, do të ketë punëtori ku profesionalistët e vërtet do t'i japin këshilla, informata, do të përgjigjen pyetjeve të qytetarëve në lidhje me profesionalitetin që kanë të bëjnë me rregullimin e hortikulturës dhe shitoreve të lulës, dhe njëkohësisht do të ketë forma të ndryshme të luleve, si për shembull me qenë se tash e kemi 5 vjetorin e këtij festivali, kemi ndërtuar një tortë të madhe, mirëpo e mbushur plotësisht me lule. Nuk do hahet, sepse është e krijuar me lule, vetëm se ka formën e tortës. Do me thënë e krijuar me lule cilat faktikisht janë. A, shto? Sa ketë, sepse ardhe tani do e anulloj. Nuk do mi. Sa doj a dhja për atë tortën, pa i keni vërë me lule. Do të ketë edhe figurat të tjera, pastaj do të ketë edhe biciklistë, pjesëmarës, do të është forma ndryshme, është diçka shumë argëtuese, syri njeriu që të sohet, relaksohet, dhe pastaj ditën e hënë do të fillon me angazhimet e përdiqme. Dhe për të gjithë ata që gjatë kësaj fundjave nuk kanë se çfarë të bëjnë ose me se të merren, pse jo të shkoni në parkun e qytetit të Shkupit dhe siç përmendi edhe mysafirja jon, ka shumë gjëra me cilat mund të merren. Nuk është se vetëm do ulen dhe të dëgjoni muzikë. Keni muzikën në një anë, pastaj pjesët kreative në anën tjetër, edhe disa gjëra interesante të bëjnë. Unë dohet pisa si ka qenë gjithë kjo e organizimit, a ka qenë e loshme puna juaj që keni bërë dhe gjitha me ratë? Të tem të drejtën... Dhe si po jetësim punët? Punët dhe tani mirë nga ka necur, mirë po angazhimi dhe përgjithsia shumë e madhe. Pike para të bashkëpunosh dhe të menagjosh afer diku njëmi fëmi është shumë e vështirë. Nga ana tjetër, nga sektori i mehanizimet të punojnë me ata hekra për ta krijuar për shembull një formë të tortës, edhe ajo kërkon përgjegjësi. Pastaj punëtor tjerë të cilët i kemi në teren janë kujdesur për të krijuar forma të tjera. Pjesa profesionale dhe teknike në llojet e dizajneve kanë marr
marë kohën e vetë, pjesa e marrëdhënieve me publikun, për të siguruar njerëz, përndarja flajerave, gjithë kjo na ka marrë kohë disa muaj, mirë po besoni që kur e din se çfarë qëllimi festnik keni dhe kur e din se si do të kaloj dhe si do përfundoj, çdo gjë është e pranueshme dhe e kalueshme. Kalon edhe lodha, pastaj edhe gjitha. Cila do të ishte thirrja jote e fundit drejt qytetarëve dhe të gjithë atyre që janë duke na ndjekur për momentin e ekranit? Unë shfrytëzoj këtë rast i ftoj të gjithë qytetarët të vinë, të kënaqen, të argëtohen me fëmijët e tyre, me familjet e tyre, mos e shikoni moshën, mos e shikoni gjinin, po ejani, kënaquni, sepse gjatë gjithë javës kur juve lodheni, keni nevojë për të relaksuar. Besoj se pikërisht është vend takimi ku gjitha dashamirësit e lulës, gjelbërimit dhe natyrës do vinë, do takohen, do shkëmbin informacione dhe jam e bindur që pas këti vikendi ka që të bukur, dashuria për natyrën do juritet edhe më tepër. Shumë bukur e the, kështu të shtunën dhe të djelen pra ora 12 në parkun e qytetit të Shkupit. Unë asgjë më tepër nuk do të shtoj, thjesht dua të falenderoj shumë që ishe sot së bashku me neve në studio dhe që ndave gjitha këto informacione për të lëshkues. Knatësia është imja, ju falenderoj si televizion që na dhatë hapsiren, të iftojmë qytetarët, sepse gjithë shka bëhet për ta dhe shpresoj se edhe ata do të gjelin të kënaqur. Vetëm se mos të haroj edhe në fund, me qenë se kemi një kuadër të ri shqiptar tu në ndërmarjen tonë, unë gjithashtu mund të shfrytëzoj rastin, t'ju them gjithve qytetarve që të vim për çdo problematik për në lidhje me gjelbrimin, të na drejtohen neve, sepse ne i kemi dyert të hapura për gjithë juve. Okej, dyert e hapura dhe një super festival që do të vitë shtunën, faleminderit edhe një herë shumë pikri, besoj do shihemi edhe në këtë projekt, por edhe në të tjera. Ju urojmë të punë të mbarë dhe kalofshi sa më mirë atje ju, por edhe gjithë ju që do të jeni të shtunën në këtë festival.